Je penduar ndonjëherë nga një deklaratë që ke bë publikisht? Po. Për cilën? Ma që është publike? Po, ja për shembull, aty në televizionin e Top Channelit dolëm edhe kështu në mënyrë shoqërore me Senon, ish banorët e Bigut. Bëra një batutë që po mos të kisha qenë e lidhur, do jepja një mundësi Senës, ndërkohë që ishte Po, në e kam formë parë, shakaje dhe kur pash që portalet po thonin që Xhodi sapo ka pranuar Shprehur. lidhjen e saj, ndërkohë thot dhe për Senën, thash, "Oh, zoti madh, nuk bëjmë dot shaka." Unë e kam thënë që as e pëlqej Senën, as do ta pëlqej ndonjëherë tipet si Sena, po Unë desha me të shkrujt, thash shpati për shembull Seno. Po Seno, ngriti pritshmëritë. Seno qesh ma çon mua, thot, ha. E shef këtë dhe mos e na çon bëj. Po pra, E giti? Në deklaratë që i ke ra pishman? Ja. Edhe atë që kam thënë, kështu që bëri çik si rrëmuj kohët e fundit. Mi ka bërë. Nuk, po e bëra mirë se të vërtetën thash funditës. Po do të funditës ashtu e ndjerë. Pasë është fjala për atë. Po.